Kemi të ftuar në studio zotin Arben Luzi, është ekspert i sigurisë rrugore, por dhe njohës i mirë i shkanqeve të aksidenteve dhe jo vetëm. Mirëmbrëma, mirëserdët, zoti Luzi. Mirëmbrëma. Aksidente fatale fatkeqësisht me një konstante të qëndrueshme në Shqipëri. Faji rrugëve, faji drejtuesve, faji automjeteve, sinjalistika, kush është shkaku kryesor? E para punës që vlen të përmendet një fakt që sikur ky vit hyri mrekullisht, pam disa rezultate të kënaqshme deri diku në aksidentet rrugore, sikur pati një ulje se viti 21, të themi të vërtetën, ishte një vit që hyri që në fillimet e tija me këmën tërës. Por, rastet e fundit, sidomos ishe përmendur dhe juve rasti i Thumanës me vdekjen e katër humbjen e jetës nga katër persona, të dy drejtues të mjetëve. Katër të rinj. Të humbjen e jetës së tyre dhe të dy drejtues të mjetëve të përfshirë 5 persona fare, që u përfshin rasti tjetër më mbrapa, tregojnë që ky aks vërtet ka qenë dhe mbetet në njollat e zeza të policisë. Po të shikosh në vendin ku ndodhi ky aksident, para 2 vjetësh, ka ndodhur një aksident tjetër, po me të njëjtin numër personash të vdekur. Po me 4 viktima ka qenë, po. Po të analizohet ky aksident ka ndodhur për fajt ose për themi për shkeljen e rregullave të qarkullimit rrugor dhe konkretisht mos ruajtjen e pozicionit të mjetit në Karaxhat. Shpejtësia e lëvizjes në kryqëzimin e Gramës, siç njihet ai kryqëzim është 50 km në orë. I gjë që të gjithë drejtuesit e mjeteve, sidomos në orët e natës, nuk e respektojnë këtë kufizim shpejtësie, por ecim me shpejtësi më të lartë se ajo e lejuar. Për ta patur të qartë teleshikuesit, bëhet fjalë për aksin rrugën në Fushkruj, zoti? Fushkruj, rrugë e re e Thubanës. Po. Një gjë desha që të riparoja në atë mendimin që dhatë juve, që kjo rrugë nuk është autostradë, po është rrugë interurbane dytësore. Është me një karexhat, me dy horsi në lëvizje nga një përsens. Pra, kurse në Thumana dhe deri në Fush Milot, aty ku fillon dhe rruga e kombit, është autostradë, i ka të gjitha elementet e autostradës. Ku ndodhin më shumë aksidentet? Aksidentet ndodhin në rrugën interurbane dytësore. Kamës Milot, mund t'a quajmë, ai segment? Kamës, ose Tapiza kryesisht, Tapiza e ngarkuar, derin të hyrje në autostradë në Thuman. Derin në Thuman. Pasaj, aksidentet ka, edhe të rrugë e kombit që kemi neve, kemi njolla të zeza në disa vënde, sidomos të rruga interurbane dytësore Milot Rëshen, kemi pasur aksidente shumë të dhimshme, aksidente makabër, familje, të këshuar familje. Nuk është të standartet e duhura, siguruja rrugore aty, zoti Luzi, çfarë ndodhë? Është... Shërbimet e policisë rrugore janë prezent në këto akse, por ne kemi mbetur akoma në atë të parën, nuk e di se sa jeni të abdituar dhe juve që të ndalon polici, punojësi policisë rrugore, oficeri policisë rrugore, të ndalon dhe pasi të përshëndet, të thotë të duar leje drejtimi, leje qarkullimi, siguracion. Këto kemi kërkuar në vitin 92, këto kërkojmë në vitin 1990. Në 2022, pra kemi të bëjmë vërtetë me një në vënd numurot të policisë. Por radarët, janë futur radarë, dronë, radarët janë... Gjoba që të vinë në shpi... Nuk kanë infrastrukturë në nevojshme, dhe gjoba që kanë në shpi janë... Thamë që është një makinë inteligente, nuk po e shikojmë frutët e saja, vërtetë të shikojmë frutët, sepse... Në kjo se do të ndëshkoheshin për sajtis shumë persona, këta do bëj efekti zingjirë që do të njoftonin dhe do të thoshin mu pezullua leje drejtimi, dikujt, ka influencën e sajtë, sepse dhe vetë policia rrugore vepro në dy mënyra. Në mënyra e parë është me patrullim të dukshëm, dhe të gjithë e shikojmë dhe themi këtu ka punojës policie e këmë ndëshkojnë, dhe dyta është me sinjalizim, të sinjalizon, këtu ke radar, ke... Kje punojës policie, nuk e shikon punojësin e policisë, por ndëshkimin e merë.
Ne këto të dytën nuk e kemi vën akoma në eficiencë. Ndërkohë, zoti Luzi, gjithmonë gabimi njerëzor referuar shpejtësisë lart apo parakarimeve të gabuara mbetet një ndër shkaqet kryesore. Mos ruajtje distancës. Mos ruajtje distancës, po. Kemi mos ruajtje pozicionit të mjetit në karrë gjatë, parakarimet e gabuara, po. Që janë vërtet problematike. Por, ajo që duhet të theksoja unë, çfarë kemi arritur ne të konstatojmë dhe të bëjmë një edhe materiale me kronikat tona të informacioneve, kushtet atmosferike, lagështia në rrugë, rreshtjet, po ashtu, janë faktor për regjistrimin? Po si, janë shumë faktor, por ligji, kodi rrugor, si më shtemi, që është njëshi për zbatimin e rregullave, se ai është në 1939.3 thotë veçanërisht, shpejtësia duhet të rregullohet, pasi përmend thotë dhe në kushte atmosferike të këqija. Do të thotë drejtuesit e mjetit i lindë detyra që të rregullojë shpejtësinë edhe në kushte atmosferike të këqija. Jo vetëm në kohë të mirë, po edhe në kushtet atmosferike. Jo vetëm natën duhet të rregullojë, duhet të jetë tepër i kujdesshëm. Në vende ku ka banesa, jo vetëm në qendrat banuara, po edhe në vende ku anësh ka banesa. Dhe shqyqyë zotit ne që nga Vermoshi deri në Konispolje kemi të gjithë rrugën me banesa. Po gjithë këta persona janë të pakujdesshëm apo ka edhe probleme të rrugës në rastet po, të tjera? Aksidenti ka gjithkush. Rruga ka të sajnë, por bara me rëndi bie drejtuesve të mjetëve. Sepse në boll është ndëshkuar arrëshëja, boll është vendosur drejtoria përgjithshme rrugën fal, boll është janë vendosur sanksione ka shkëtyre për dëmet që kanë ardhur njerëzit, por ata kanë çfarë sanksione? Po zoti Luzi, sërsa kemi parë një sanksion. Kanë sanksione sepse në rast se ndodh një aksident për shkak të rrugës, ata marrin penalitete. Ka ndodhur, ka funksionuar kjo? Po funksionon nga shumë. Ka marr penalitete drejtuesit e RSH-s ose jo penalitete në këtë, po penalitete janë dhe në shkimin me RSH ka paguar gjoba, ka paguar lek sa? Për kuriozitet edhe qytetar. Qytetar un di se RSH-a dhe edhe OSHE-a me qëse merrin me këtë paguajnë, po kanë paguar deri në 20 milion lek të reja për një jetë. Për humbje jetë, flasim gjithmonë. Po, për humbje jetë. Po ndërkohë, duke përforcuar. Po, gjithmonë. Do të thotë se qytetarët nuk e dinë këtë pjesë. Sot duhet të dini, jo, sot duhet të dini një gjë që 99% e tyre shkojnë në gjyq. Pra kur ka aksidente. Është ndërgjegjësuar, është jo vetëm ato, po të gjitha llojet e aksidenteve. Më bën përshtypje, zoti Luzi, ka disa akse rrugore të rëndësishme në të cilat sinjalistika nuk kërset orienton shumë. Madje po të jetë errësirë për shkak edhe të mospasjes së ndryqimit, është shumë e lehtë të ngatrohesh. Mos është duhet parë edhe ky aspekti i sinjalistikës nga RSH-ja? Ligji e ka që të gjitha tabelat ose sinjalistikat, sinjalizimet vertikale dhe horizontale, dhe ato horizontale duhet të jenë me boj fosforeshente. Që të dukshme në atë. Ne nuk ka nevoj që rruga të ndryqohet. Boll, ne të kemi ndryqim në mjetë. Dhe në qoftë se do të kemi sinjalizime fosforeshente, ne do na duket sikur jemi vërtet në një ambient me drita. Po kur është ligji, pse nuk zbatohet, zoti Luzi? Sidomos në aksin e Thumanës që e thamë. Me të drejtë, Tapiz, Thuman, Milot. Ajo është një rrugë që s'ka pothuaj se fare sinjalistik, për shkak. Jo, sinjalistika ekziston, sinjalistika. Është shkelje... Ekziston, për flasim sinjalistik cilësore. Ajo sinjalistika, bile në vëndin ku ka ndodhur aksidenti, kemi vijëzimet të cilë ndajnë korsit, vijëzimet janë vije bardhë e pandërprerë për ndarjen e korsive, dhe vije pare pandërprerë është e barabart me trafik ndarësin e paka përsyushëm, do të që drejtus, në asë mënyrë drejtusi mjeti nuk do të kaloj në korsin tjetër, dhe rasti konkret që dodi me këta të rrit, drejtusi mjeti që lëviste në drejtimin Fushkruj Thuman, ka kaluar në korsin e krau tjetër. Do të nuk ka ruajtur pozicionin e mjetit. Parakalim, shkurt. Jo, nuk ishte asë parakalim. Po s'ke asë një të dhënë parakalimi, sepse ka bërë rotullim, në momentin që ka bërë rotullim nuk është ndeshur me mjet tjetër në krah.
do të thënë është shumë e do të thënë një vlerë probabël shumë e vogël që ka qenë para kalim apo jo. Por në momentin që ka ndodhur ngjarja, dihet kjo që ka qenë një kohë me rrebesh dhe ajo që përmendëm neve, kushtet atmosferike janë shumë të këqija për të parë rrugën. Dhe këtu si mjetin ka ikur në një moment, asnjëri nuk e ka edukat kur shikon këtë rrebesh, kur disa metra më përpara se të vish në vendin e ngjarjes, është një karburant që është si resort atje, si e ka i... Pa e përmendur, pa e përmendur që karburant që mund të qëndrosh në karburant dhe të presësh atë, nuk e ka asnjëri të edukat. Nuk ka edukatën tjetër që shikon, se ndodh dhe një fenomen të tepër i çuditshëm. Shikon që shoku gaboi, ose më mirë të themi drejtuesi i mjetit që ke përpara gaboi, të hynë në kortësi dhe ai nxiton që të vetë të goditet me të, jo të ndaloj, jo të ndihmoj. Se në fundit, mirëja prishën vetëm makinat, nuk patën probleme në jetën e njerëzve, por dëmtohet dhe makina e ime në atë rast. Do marr dëmshpërblimin se unë nuk jam fajtor, po do vi vërdall disa kohë, do humbas një kohë. Zoti Luzi, sa po na ka mbritur në redaksin tonë të lajmeve, një informacioni fundit. Rreth orës 19 në aksi rrugor Sukt Maminas, në rrugë dytësore, shtetasi SH, rreth 25 vjeç, duke drejtuar automjetin ka humbur kontrollin mbi drejtimin e mjetit dhe si pasojë automjeti ka dalë nga rruga. Personi në fjalë i riu është aksidentuar, ka marr plagësh në kujdesin e mjekëve, ka shpëtuar pikërisht për jetën, por duhet nënvizuar fakti që tashmë burim aksidentesh nuk përbojnë vetëm autostradat, por edhe rrugët dytësore, si në këtë rast. Ne nuk, unë së përmënda autostradat, rrugët dytësore përmënda. Jo, po përmënda. Me kuriositet. Autostradat e ka nivelin e tyre e që ka dhe kushte dhe kuvizime për qarkullimin në autostrada. Sëse ne themi njëriu, po njëriu në autostrad nuk duhet të egzistoj, karoca nuk duhet të egzistoj, bicikleta nuk duhet të egzistoj, ciklomotorët, motorët, motokarët nuk duhet të egzistojnë, e jo aq më keq të qarkullojnë, dhe aq më keq të qarkullojnë në sens të kundër televizijës. Këtë gjitha këto janë burimi shtuar aksidenti. Në rastin konkret, flasim për Sukt Maminas, humbje kontrolit, presupozohet që nuk mund të bëjmë profet tani edhe të them që kjo kështu, por mund të jetë mos rregullimi i shpejtësisë në kthesë. Mos rregullimi, mos veprimi me sistem drejtimi dhe frenimi për të shmangur çdo situatë, quhet humbje kontrolli, tregje vëmendje në drejtimin e mjetit. Nuk je i vëmendshëm në drejtimin e mjetit dhe po. Zoti Luzi, duhet të bëjmë tjetër pyetje në lidhje me atë se ndoshta ne flasim gjithmonë për rrugët, flasim për policinë siç e ngritët ju shqetësimin, por po harrojmë një element shumë të rëndësishëm, ndërgjegjësimi i qytetarëve dhe gjithçka fillon në momentin që mësohet edhe leja ose mësohet si të jepet automjetit, momenti kur merret leja e drejtimit. A besoni se institucionet që merren me edukimin e shoferëve të rinj, por edhe me edukimin ndoshta të shoferëve që janë më me eksperiencë, kanë çaluar në punën e tyre sepse në fund të ditës, nëse një student rritet mirë, ai do jetë pasaj një profesionist i mirë, por nëse një student nuk i mësohet rregullat siç duhet, atëherë do jetë edhe problematik. E kam për drejtuesit automjeteve. Unë duke parë të gjithë infrastrukturën që është në këtë drejtim, duke parë të gjithë librat që botohen për mënyrën e drejtimit të mjetit, duke parë interesin qytetar, sepse duke qenë në këtë, duke parë dhe kërkesën e llogarisë që bëhet nga ana e komisioneve të drejtorisë së përgjithshme të transportit rrugor, kam mendimin se këtu po punohet në drejtim të pajisjes me leje, drejtimi punohet me seriozitet. Po ku çalon pastaj? Jemi një nga vendet që kemi një normë shumë të lartë të aksidenteve për frym. Pra, ka diçka që çalon. Rrugët i kemi mirë, bijem dakord. Sinjalistika ndoshta duhet përmirësuar. Është ky është një komentim, e kuptohemi. Unë besoj që ndoshta duhet bërë diçka më shumë tek edukimi, dhe pse jo një kozgjatje e po themi kursit për të marrë patentën. Është Po të shikosh, janë me mosh, marim moshën si drejtues mjeti, jo me moshën e individit, e personave, po eksperienca e tyre në timon është mbi 10 vjeçare, kalon në vetbesim drejtuesit e mjeteve, por lind edhe nevoja, kam thënë disa herë që ka shumë drejtues mjete që bëhen, si mund t'i quash,
kontingent i shkeljes e rregullave të qarkullimit rrugor, të erë pasershëm, që ndryshkojnë. Këta njerëz vjen një moment që vërtet duhet të kalojnë të kalojnë edhe në një si punë para provimi. Kur merr patentën, që lënë drejtimit, më fal, kur e rinovon, është e nevojshme që ti të përmendësh sinjalizimet rrugore. Detyrimet që ketë ky sinjalizim. Asnjëri në të gjithë, pavarësisht se provimi është shumë i fortë, të lutem. Duhet të zgjatet kozgjatja e kursit? Nuk ka punë kozgjatja. Këto kozgjatja është 20 ditë për momentin, apo jo? Kozgjatja për mua është mjaftueshme. Është mjaftueshme. Nuk mund të bëhet 3 muaj sa është. Jo, nuk zgjatet sa të duash, ai që do nxjerr, ai do nxjerr, nuk nxjerr më shumë. Por nuk është këtu, është tek përsëritja. Kush është problematik në qarkullim, duhet që ti të kaloj një para provim, një para test. Një test të lehtë. Nuk them që provimi të jetë qoftë edhe pa lehtë. I prezentohet një moment lehtë drejtimit, një muaj, dy muaj, derisa ai të vetë ta lexojë dhe të vitë të flasë. Ti shikon ke njerëz sot mosh vërtet janë 45 e 50 ai që hyn në tabelën ndalim kalimi. Tabela ndalim kalimi është tabelë dhe ke prurëse, qoftë për ty që hyn dhe për atë që të vjen përpara. Se bësh pengesë. Ne jemi marrë me një rrip sigurimi, rripin e sigurimi që hyrë e vend të gjithë, por rripi sigurimit shumë pak interes ka për mua si specialist. Sepse shpëton vetëm ti, jetën tënde. Po në qovë se ti nuk ruan pozicion e mjetit në karegjat, në qovë se ti më fletë në telefon, në qovë se ti parakalon vënd e pa vënd, në qovë se nuk ruan regullet e shpesis, së kufizimet e shpesis, në atër e ti për mua e bombë, ti e për të tjerë. Diti se qëfar ka në mjetë aji që vjen për balë, ka fëmi, ka prejkë, ka shumë gjera që ti nuk i di, dhe ti e bombë në këto. Sidomos celulari. Celulari është vdekje prurës për të gjithë. Zoti Luzi, keni konstatuar që përveç regjistrimit të aksidenteve në rrugë kryesore, në autostrada, apo në rrugë dytësore, apo e tjerë, ka edhe brenda qytetit numër të lartë të tyre, edhe me pasoja fatale? Aksidentet janë kryesisht mjet me këmësor, sepse këmësorët e këne nuk janë ndërgjegjësuar për të kapësyer karregjatën në ato vende ku nuk ka vija të bardha. Ku nuk ka vija të bardha, jo se i ndalohet këmësorit të kapërcej karregjatën, por këmësorit duhet të kapërcej karregjatën duke i dhenë më shumë për parësi drejtuesit të mjetit. Është shprehje e Diogenit të famshëm që me inqirin në dorë, doli dhe kalon të rrugëve të Athinës. I thanë, qa bën ti nuk shikon, qëpër më me inqirin? E kam për ju o që plasur, thaj, që mos përpleseni me mua, se unë nuk shoh. Pra, kjo qarto, edhe këmësori, natën një drejtues mjeti nuk e përshuan do të këmësorin. Këmësori e përshuan dritën e makinës. A i duhet të marri masa, të kaloj kjo makinë. Në zbret në urbani, duhet të ri, edhe të regulohet dhe me ligë, duhet të ri aty, dhe risa të kalohet mjeti transportit publik, të sigurohet që nuk ka mjeti në revizje, të kalohet, jo direkte në rrugë. Pra të jemë të kujdeshme të kontrolohet, ka të gjitha në të rrugën? Shkollat kanë një, të gjitha shkollat, po të qikohet shkollat në të gjithë Tiranën, në të gjitha rrethet, jo në Tiranën, qytetet, kanë dalje direkt në rrugë kryesore. Shkollat duhet të ketë dalje në rrugë anësor, në rrugë që mundësisht rrugë e mbyllur. Që nuk frekuentohet nga makina. Mos të frekuentohet fare nga mjetër. Me gjitha të ndoshta dhe me ndimin në regjisë, të ndjekim edhe disa pamje aksidentesh që ndoshta do të bërë diçka më shumë edhe në lidhje me sinjalistikën. Zoti Luzi duhet të pyes pak, në këto aksa që ju thatë me të drejtë që është shpejtësia e automjetit është 60-50 në orë, mos ndoshta duhet të ndryshoj, ja ku kemi një aksë rrugor, që ka ndodhur një aksident fatal, nuk kemi asnjë tabelë. Po të shikojmë, ta të bëja të impresim, jemi në fushkryp, një aksi problematik, shikojni vetë, nuk ka asnjë tabele, sinjalistika mungon, ja. Po, ka qenë një familje në makinë, pra, ndosha, duhet bërë ndosha diçka më shumë edhe për sinjalistikën, apo jo? Tani, po ta marim, në pamjet parë, aty shikojmë që ka ndërtesa anës rrugës.
Kjo është rrugë interurbane dytësore. Mund të jetë bashki që mund të ndërhyjë rrugët e bashkive. Shpejtësia e lëvizjes së mjeteve aty rregullohet me në largësi mund të ketë arbërë ta bëjmë se mund të ketë. Nuk është se ka plan. Zakonisht këtu është 50 në këtë aks. Ka shumë sinjalizime me 50 km në orë. Tani, këtu drejtuesi mjetit... Po marrë një shembull, ose... Jo, këtu drejtuesi mjetit ka dalë në rrugë. Ka humbur kontrollin, humbje kontrollit që i tham, për shkak të shpejtësisë, nuk rregullon. Ka qenë shia ditë. Ka shumë, se çfarë nuk dëgjon në drejtuesit e mjeteve, kur thonë... Alkoli, drogat, janë shtuar. Por alkoli është ka veta i mbi supe alkolin. Se në qëse del me alkoli është vepër penale dhe a i kalon direkt në... Në gjendje aresti, po. Bëhet, po prandaj i kalon, pastaj kalon dhe se ka neni ka disa kodi procedurës, kodi penal, ka mënyrën e kryerjes së veprës penale dhe ka rëndesat e veta për të gjë. Por, më fal, por këtu ky drejtues mjeti shikoi, rruga është e drejtë, nuk ka asgjë. Ai kemi dëgjuar i ka rënë kaseta te këmbët edhe kërkuan të marr kasetën. I ka rënë celularin. Po. Si dia. Po. Mirë, zoti Luzi, se duhet të bëj një tjetër pyetje, se fillova për rrugën. Tabelat, a duhet të ndryshojnë sepse tabelat duhet të freskohen. Po, pikërisht këtë kisha pyetur. Se 50 km në orë me një automjet të vitit 2020 edhe në për rrugë pavarësi se janë munduar, po bëhen dhe rrugë të reja, unë dje pata fatin në Pardije, të kalojnë në rrugën e re të Arbrit, rrugën në fshat që i thonë në Klos, në Kthimi, dhe era deri në Tiranë. Se kam eksploruar ende, nuk e di Migena? Unë e kam kaluar shumë herë, mbetesha i befasuar, i kënaqur, dje jam zhgënjur totalisht. Rruga sa kalon në urën e Vashës, që quhet ajo, ato dy tunelet, janë dy, tre tunelet njëri pas tjetrit, në disa vende ka filluar të bëj valizime, do më thënë kjo ka të bëj me faktin që nuk është punuar në firmë në shumë mirë. Ajo pa dorëzuar, kjo filloj rënin. Jo masivit të ra... Endë s'ka përfunduar ndërtimi, në sandium. Êshtë akoma rrugë në... Êshtë katjer, endë. Êshtë katjer, po që... Vërtet mu me shokoj, nuk mu shokoj ajo rënja e inerteve që kishë rënë mari dhe kishë blokuar, sepse atje po punoj dhe po hape, ato janë fatkesira dhe isa të stabilizohet rënja e tyre, do vinë dheri në i vënd që kryojt një skarpat, po këto rënjet, ulljet e nivellit të asfaltit, grobzimet kjo kryoshin, edhe rruga dheri lartë në qafë Murizit kishte filluar po prishej. Nga tunelin qafë Murizit kishte shumë gropa. Bërë shumë gropa. I kemi parë fakt në rjetët sociale, por në gjithë atë ne, qëndrojnë edhe pak me ne, se duham që t'ju bëjmë edhe disa pyetje dhe disa thirje qytetarve, ku janë ato akse më problematike që duhet kënë më shumë kujdes, e përmëndët disa pjesë të rrugës e kombit, Thuman, Milot e tjerë, po kemi dhe disa tjera. Do të rikthehemi vetëm pas pak me zotin Lusi, duke folur për aksidentet dhe jo vetëm, por mbi gjitha mbi ndërgjësimin që kemi, ne si përdorues të rrugës, për patur të shëndetshme jetën tonë, vetëm pas pak. Aksidentet rrugore janë temë diskutimi në këtë pjesë të fundit me zotin Arben Lusi, ekspert i aksidenteve rrugore dhe jo vetëm dhe i sigurisë në rrugë. Zoti Lusi, aksidente ka, ndërko shkaktarët më të mëdhenjë të tyre, kush janë burrat apo gratë? Si e mendone? Duke që nëse dhe na numri janë të shumë të drejtues mjetësh, atëre vetëm burrat. Po me gjitha të nuk preashtohen dhe femrat që po bëjnë aksidente. Po janë përfshirë në shumë aksidente. Me gjitha të gjithmonë, numërin më të madhe kanë... E dominojnë burrat në rrugë. Më të kujdeshëm kush janë, apo ata që bëjnë më pak aksidente? Gratë? Vajzat? Po bëjnë kefin grave. Jo, me fakte, jo shukot. Po janë dhe fakte të brënda ta. Mirë, dosha duha ta kaloj tani edhe të një tjetër çështje ku flasim për aksidentet. Rrugët që t'i bëjmë një thirrje edhe të gjithë të leshikuzve që i përdorin shpesh, që duhet të kenë më shumë kujdes. E përmend të pak pjesën e rrugës së kombit, Milot, Rëshen, që është një rrugë problematike, aksidente të tmeshme,
Thumana, Miloti, cilat e në akset e tjera që mund të ketë probleme, ose që janë pikat zeza? Pikat zeza janë sidomos rrugët e Elbasanit, rrugët e Librazhdit, rruga, komplet aksi... Librazhd Pogradec apo Elbasan Librazhd? Gjithë në Librazhd, nga Rogozhina, Pekini, Librazhdi janë vërtet problematike. Ka futje në rrugë, ndërfutje të mjeteve që dani nga arat, ndërprerje të herëpasheshme të rrugës, kalimtar të cilët ka përsejnë në rrugën vënd e pa vënd, kemi aksidente vërtet, kuse në aksin rrugor Elbasan, Librazhd kemi rënien e gurve, kemi... Po, kemi parë ditë e fundit. Qafa Murashit. Qafa Murashit nëzori shumë problematika. Aty nëzori dhe problematika për mënyrën e ndërtimit të rrugës dhe të pjesëve për bërësat saj. Të shkullet në vëndi, të shkullet gardi metalik, i cili mbanë një forës shumë të madhe. Atë makinë do të mbanë në rrugë. Dhe... Kjo nxjerr vërtet një... Pra, për t'i përmbledhur, rrugët që duhet kënë më shumë kujdes qytetarë, po themi dy fish. Rrugët interurbane dytësore, sepse të mësua në rrugë urbane kryesore, që janë rrugët me kare gjata të ndara, rrugë urbane kryesore është rruga Tiran-Durrës, dhe shumica rrugët, që nga Tirana deri në Vlorë, rruga është me kare gjata të ndara. Por autostradë faktikisht është vetëm një pjesë, është nga Fieri deri në Vlorë. Në Vlorë, po. Pjesa tjetër është rrugë interurbane kryesore. Nuk qëhet autostradë, se nga trotë e pasaj. Super stradë, po, dhe ne nga trotë. Jo, autostrada me rrugën interurbane kryesore ka rrugën dimse, ka korsin e emergjensës, që se kanë këto, prandaj qëhet autostradë, sepse të ke letësira të tjera. Pra në autostrat kemi vetëm pjesën e rrugës Vlorës, kush? Nga fillon? Nga Fieri, nga fillimi bypassit të Fieri dheri në Vlorë. Dhe kemi nga Thuman... Rrugë e Kombit, një pjesë në është ta? Po, rrugë e Kombit. Thuman, Milot, fush Milot. Pasaj kemi pjesën nga Rësheni dheri në... me pjesë dhe ajo që... Po, tani po bënë riparimet të... të erëpaseshme të saj. Me gjatë, Zoti Luzi, ju e thate dhe vetë që nga qëfar konstatohet nga statistika dhe bilancet, këj vit ka një numër më të ullë të aksidenteve, ka? Po, prilli me këto aksidentet e rëndojnë situatën. Do më thënë, kjo të regojnë që këto janë rastësore, nuk janë vërtet drejtu si mjetit, nuk është akoma në në trysni. Po. Në në trysni, dhe trysnia bëhet konkretisht tek gjepi. Duhet të marim masa jo për ripin e sigurimit, se e përsëris disa erë. Duhet të marim masa për telefonin. Telefoni gjatë esjes është vrastar. Shpejtësia te normave të lejuara është vrastare. Parakalimi ka buar dhe mosmajtë e akraut është vrastare. U vendos në ndryshimet e kodit rrugor, u vendos dhe nuk po arrit të kuptoj se s'kam parë që të gjobitet, të vjenë nga mrapa në rrugë interurbane kryesore, një problemi malë, i cila është me 90 km në orë, të vjenë nga mrapa një njëri dhe ta bënë me drita, thua ti që farë ndodhi. Kalonë, ikën aji, të futë në një stres të jashtë zakonshëm, të konë ku t'i hapësh kraun, si të bësh, dhe... Si veprojt në t'i larastë për gjithë të qytetarë? Duhet t'i hapim rrugën këtyre që nga bezdisi nga mbrapa? Ligje për qaktonë. E, aty nga mbrapa do t'a kesh, e do kalosh në konfrontim vetë pasaj dhe një zgjidhje. Jo, po, mund të rezikohet duke i hapë rrugën, ose duke, sepse duke shëllet të hapë e rrugës... Kujdesi që të regonë ti si drejtus mjeti është që të hapësh rrugën ati ku ti e... Ku duhet, ose ku mundesh. Por, normalisht, të gjithë ne duhet të kjarkullojmë në kosin e kraut të djatë. Kosin e kraut të majtë duhet të jetë e lirë, duhet të jetë vetëm për parakalime. Parakalonë, futesh prapë në të kosin. E po, 90 km në orë i duket nga dalë. Nuk e kemi në kodin rrugor që te i kalimin e... Te i kalim, Kosovarët e i quen te i kalim. E këshu e përmëndin. Ne e përmëndin para kalim. Te i kalim, dhe të... Para kalimi është një... Kur ti kalon, te i kalon, një mjet, një kafsh, një njëri.
Dhe është vërtet se s'është vetëm mjet me mjet parakalimi. Po është parakalosh dhe një kafsh dhe një mjet dhe një iri. Dhe ka rregullat e saj të kalimit. Duhet i hapësh krahun të krijosh atia një distancë sigurie në anën e djathtë. Por edhe ai që parakalohet duhet të krijojë ty lehtësira, të heqë këmëna gazi, të lërë ty të ecësh. Jo të ti futesh parakalimin e nxiton. Se ka dhe fenomene tila që qojmë vërtet në aksident, përndaj tash duhet të tolerojmë njëri tjetëri në rrugë. Edhe unë që vi për balë, kur ka yrë në parakalim, po dhe e që parakalohet, duhet të heqë këmë në gazë. Mjetet e tonajit të rëndë që nuk e ditë ka rëndë, po mua s'më ka rëndë asë një rasti, që të shikoj një mjetë të tonajit të rëndë, në bënë prapa tia 50-60 mjetët më të shpejta, sidomos vetura, dhe në asim moment nuk hapë kraun e të thotë hesni juve se ju jeni më të shpejt se unë. O jo, dhe të mbaj me 20 në ora i pas tia ti, dhe ti pasaj nervozojsh dhe futesh në parakalim të gabuar dhe bënë aksident. Ti mbetesh aty, se fakti është që ti mbetesh në korsin, jo ti në... E kuptoj, e kuptoj, e kuptoj. A i tjeti mbetet në korsin e gabuar. Po jo, parakalove atë ku është, i them, gjithkush nuk e vërteton do t'i ka qenë. Êshtë hipotetike. Luzi, ajo që shojmë në autostrad, pastaj këto betonirët apo makinat e tonajit të rëndë të parakalojnë në mënyrë... Në gjithë botën, domat është të parakalosh një kamion të tonajit të rëndë. Po dhe një kamion të parakaloj, e? Të parakalon. Të parakalon. Jo, e kam këtu që. Ti me vetur nuk e arindot me përshpejsin. Jo, se kam aty, për e kam... Se dhe ata kam përshpejsin e tëre, limitet e tëre. Jo, letësi që do diku i tëmbin. Jemi në një rrugë ku prandaj preashtohet mundësia e ndodhjes së këmbësorit, prandaj preashtohet mundësia e ndodhjes së biçikletës, e mjet e karrocës, e këtyre, sepse kjo është rrugë e shpejtësisë lartë, rreziku është shumë i lartë për mjetin, që mjeti të transitojë dhe prandaj ka vënë kufizime që nuk duhet të ecin kjo kategori njerëzish. Është qartë, zoti Luzi, ne shpresojmë rastin që kemi në studio në këtë momente, sepse me anë të kamerave publike ne do të shkojmë me pamje të drejtë për drejta për të parë se çfarë ndodh në kryqëzimet kryesore këtu në Tiranë. Fillimisht regjia ku do të shkojmë? Pallati me Shigjeta është në këtë momente për të parë se çfarë ndodh me lëvizjen e automjeteve dhe marrim edhe një koment nga ana juaj. Si u duket kjo pamje? Numëri lartë i automjeteve në qarkullim, sigurisht nuk e respektuar. Normal për atë aks rrugor që është pikhyrës e rëndësishme dhe dalse kryeqytetit. Pa trafiki i dëndur, po i rënduar apo si do ta përkufizojmë? Shiko, ky është një trafik në këto momente është një trafik i rënduar, sepse un aty kalova 20 minuta më para dhe nuk e kishte këtë nivel. Mbase nga se automjetet lëvizin. Por shiko, po të shikosh bashkimin e rrugës Gjegj Fishta me rrugën Konferencë e Pezës, që është rrugë e Kavajës, si e kjojnë ju, ose te ura teknologjike që njëhet nga njëzit. Ndryshimi korsive aty, bëhet një amulli, sesi nuk ndodhin aksidentet aty, unë quditem sajtë që kaloj, se kam frik nga aji që kam në kra dhe nga kjo që kam këtea, se njëri të vjen këtea, tjeri vjen këtea, dhe të tërë mi kuptojemi. Êshtë një kaos si organizuar që ndoshtë anë jemi mësuar? Jemi mësuar me të, po shumë veta që vinë nga jeshtë, nuk guzon që të gazin makinë. Ti je në retrotullim, do darisht në retrotullim i të vjen tjetër edhe të fletë, qa bën ti ja bën. Në shdo centimetrë do i polisë të të marrë. Gjë që është e pa mundur, kemi nga i polisë. Luzi, shohim pak që për ndronë në Don Bosco, gjithmonë e kemi parë një pamje me një trafik të çmendur, ta themi kështu. Në këtë kryqëzim, shikoni pak. Si do takë përkufizonit këtë pamje? Rruga Don Bosco, në qërë se do të vish në rruga Don Bosco, në La Praka dhe të kalosh në rrugën Don Bosco, për të dalë të kryqëzimi, duhet të matesh mirë, sepse deri të ajo shkolla e Televizion Plus i pak më tutje, deri aty vjen trafiku. Dhe të gjithë këta pasaj mbeten. Ja, për shëmu,
Shikoj, ai furgoni ka ngelur në trafik, asnjë nuk e respekton që sepse është hapur në krahun tjetër. Ky është kaos i organizuar më perfekt. Asnjë nuk e respekton, nuk e respekton atë që ta boçatis kryqëzimin. Pastaj të fillojnë lëvizja e mjeteve të tjera. Po si mund të jetë një zgjidhje për këtë aks që ka disa hyrje dalje nga zona të ndryshme dhe nga kare të ndryshme njëkohësisht? Tani ne bëm... Apo mund të blokohet një hang? Ne bëm të rrugën e Durrësit dhe bëm të bukur për biçikleta, por i shikojmë të gjitha biçikletat që qarkullojnë në rrugë, nuk qarkullojnë te vendi tyre. Po. Dhe rrugë e Durrësit u bë problematike duke kaluar në rrugën Mine Pezga mjetet në zbritje. E vërtetë, është që nuk respektohet. Shumë veta që bizetojmë edhe me specialistë të tjerë, mendojmë se ajo është një zgjidhje jo e drejtë. Megjithatë, koha po e vërteton. Po, mirë. Zotë Luzi, faleminderit shumë që ishit me ne në Studio Live sot. Besoj që kanë qenë shumë të blefshme dhe gjitha informacionet të cilat i kemi dhënë dhe për teleshikuesit tanë. Ju faleminderit juve që sensibilizoni dhe opinionin publik rast lajmit, po këto bëjnë kanë dhe vlerën e tyre për ata që dëgjojnë. Gjithmonë se dihet që kambanat bien për ata që kanë vesh. Kush do t'i dëgjoj, do t'i dëgjoj dhe do t'i marr. Dhe kjo bën që edhe njerëzit të ndjejnë diçka nga çdo lloj emisioni, nga çdo lloj informacioni që marrin dhe ta kem për veten e tyre në rrugë që të ulet numri i aksidenteve, të sigurohet jeta e njerëzve. Shumë e vërtetë. Mirë, faleminderit zotë Luzi.